Mirë se erdhët miq përsëri në kanalin tim Sevdas Kitchen. Sot do të përgatiti një ëmbëlsirë të shëndetshme, e cila është vetëm me dy përbërës. Kjo ëmbëlsirë është shumë e mirë edhe për ata që kanë diabetikun. Këtu kemi arra dhe hurme. Do t'i bluajmë në blender 2 gota të ujit me arra. I hedhim në një enë të thellë. Në blender hedhim 1 gotë gjysmë hurma. Këtë hurme nuk kanë thelba. E qesëm pak uj për t'i zbutu që të bluhen më mirë. Tani hurmet i hedhim të arrat. Masën e përgatitjes e kemi lënë 1 orë në frigorifer që të vërcohet pak për të japë formën më lehtë. Tani me tullus japëm një formë si që shihni në video. Mundemi me prej në mënyrat të ndryshme, por me dosa ta prej kështu. Në tigan hedhim 200 gram kokos. Kokosin e pjekum për 1 minut apo 2, derisa ta merr një ngjyrë ari. E përzijem vazhdimisht. Kokosi tani është i gatshëm, ka një aromë të mrekullueshme. Japim një formë kështu të gjata. Tani, pasi që ja kemi japë formën, e hedhim në tigan dhe e mbulojmë në të gjitha anët me kokos. Kokosi është ftohër pak. Kështu veprojmë me të gjitha. E vendosim në një enë. Tani, i shtim në frigorifer për disa orë, apo ta natën. Tani, pas disa orëve që kanë qëndruar në frigorifer, i prim në këtë mënyrë. Me të vërtet ka një shije shumë të veçantë. Por më e mira është që është shumë e shëndetshme dhe është shumë e veçantë, sidomos për ata njerëz që janë me diabetik. Nëse përgatitni dhe ju bëft mirë, miru pafshim në recetat e radhës. Faleminderit shumë për shiqim.